Zë Roberta do të respektojnë mendimin e gjykatës shkurtuse apo do të thoni për në qytetarën e listës serbe? Sot kemi ardhur për të konsultuar organet e Kuvendit të Republikës së Kosovës në një ditë e cila është konsideruar se tashmë është e vonuar për faktin se shkoi shumë gjatë edhe procesi i rinumërimit. Kemi ardhur në ditët dhe javët e fundit kur shumë procese në Republikën tonë mund të rrezikohen, përfshi miratimin e buxhetit, miratimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, të cilat disa prej tyre një në fakt ka afat deri në fund të kësaj jave, dhe shumë e rëndësishme që sot të votohet për Kuvendin e Republikës së Kosovës, për kryetaren e Kuvendit, nënkryetarët e Kuvendit dhe pastaj të votohet qeveria që mund të procedojë me punë sa më parë. Një akusari që ka ndryshu prej seancave të kalume në lidhje me postin e nënkryetarit serb edhe në lidhje me votimin në pako të nënkryetarëve, që ka ndryshoj për lëvizjen vetëvendosit që tash u dakordut që me vazhdu në pako e veçanërisht me votunin nënkryetar nga lista serbe. Ka ndodhur zgjedhjet e 28 dhjetorit, ka ndodhur një proces i cili na ngarkon me shumë përgjegjësi të gjithë këtu që jemi, por gjithashtu qëndrimi politik mbetet i pandryshuar. Asgjë në raport me qasjen dhe mosbesimin që e kemi ndaj çfarë do komunikimi ose bashkëpunimi me këtë grupin politik që fatkeqësisht deri më tani ka treguar vetëm kundërshti në raport me interesin e Kosovës, asgjë nuk ka ndryshuar. Interesi i Kosovës është mbi të gjitha dhe ajo çfarë duhet të ndodhë sot është të ruhet mbarvajtja e jetës institucionale, interesat e mira punëtorëve dhe gjithë atyre që janë në shërbim të këtij vendi, në sektorin publik, por edhe në sektorin privat, e natyrisht edhe të procedohet me ato obligime që i kemi, që mund t'i kishim kryer para datës 28 dhjetor, ato të cilat u kërkua e u lutën shumë herë, edhe partitë e opozitës, edhe nga ana jon, edhe nga ana e presidentes, për votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, afati të cilave s'ka dhënë tepër shpejt. Ndërsa ne prej atëherë deri tani e kemi qartësinë mbi vullnetin e qytetarëve të Republikës si asnjëherë më parë dhe mbi atë përgjegjësi ne do të sillemi dhe do të Zë akusari do të ndryshohet